Zhvillimi ekonomik i Bashkisë së Shkodrës dhe turizmi kanë qenë dëgjesa e radhës publike e Bashkisë së Shkodrës në kuadër të artimit të buxhetit të bashkisë. Kryetaria e Bashkisë Shkodër Voltana Ademi ka renditur disa prej prioriteteve. Ajo që është sjellë rrisin, ne kemi mundur që të rrisim zërin e investimeve deri në 16% të totalit të fondeve tona, para tona. Është shumë e rëndësishme për të thënë kjo, sepse janë para, pra nga para që ne kontribuojmë përmes taksave dhe tarifave, 16% e tyre do të shkojnë për investime. Do të mund të shërbejmë mirë nëse krijojmë një administratë mirë publike. Është sfida, unë mendoj që është sfida më e madhe një pushteti vendor, është sfida më e madhe qeverisë së jona. Janë objektivat me cilat ne do të masim punën, ato që thash më përpara. Tre janë objektivat kryesor, pra hartimi planit, sistemi adresave. Ndërkohë ne kemi nevojë për të projektuar, nevojat për ndërhyrje në infrastrukturë, për investime në objekte të rëndësishme të shërbimeve të edukimit, të shëndetësisë sociale janë të mëdha. Jo për të gjitha nevojat ne kemi projekte teknike. Në fund të vitit ne do themi që kemi hartuar planin e përgjithshëm vendor dhe miratu. Në fund të vitit ne do themi që kemi një sistem të adresave të ajornuar për të gjithë territorin e Shkodrës. Është sfidë, nuk është e lehtë. Në fund të vitit do themi që kemi bërë kemi realizuar me mbështetjen tonë 6 projekte të rrugëve. Në fund të vitit do themi gjithmonë me për të cilat ne kemi shpenzuar para, këto janë aktivitetet për të cilat ne do të alokojmë para. Nuk janë futur këtu projekte që do të mund të realizojë vetë Bashkia e Shkodër me administratën e vet. Do të themi në fund të vitit që me para ne kemi bërë të mundur që të projektojmë rikualifikimin e 3 bllokeve të banimit dhe të projekt numër 100. Do të mund të themi që kemi bërë edhe një numër të caktuar në varësi të punës dhe të specifikës së projektit, kemi hartuar projekte teknike nga vetë administrata e Bashkisë së Shkodrës pa alokuar fonde. Është pika fundit e listuar në këtë projekt, në rezultatet e pritshme. Ndërkohë që edhe sa i takon turizmit, Ademi evidentoi se është një nga sektorët më të rëndësishëm. Turizmi është një potencial i shumë rëndësishëm në fakt dhe kemi mundësi për ta zhvilluar në Shkodër. Ne kemi burime të pashfrytzuara. Dhe një ndër problemet kryesore është lidhet me promovimin e territorit dhe marketimin e territorit, gjë që administrata publike, institucioni publik mund ta realizojë. Ngritja e pajisja e zyrave të informacionit turistik në territorin administrativ të qytetit të Shkodrës në njësinë administrative Velipoj do të jenë 3 të tilla dhe 1 në Theth. Pra ideja është në fund vitit do të mund të themi që kemi 3 zyra të informacionit turistik për Bashkinë e Shkodrës. Unë më them që është hera parë që Bashkia e Shkodrës paraqet një plan të integruar për promovimin e turizmit dhe të zhvillimit ekonomik lokal. Dhe për këtë me burime të limitume, por me një synim shumë të madh për të arritur shumë. Prandaj sigurisht është sfidusa, është e vështirë, por jam optimiste dhe jemi optimist, se do të mund të arrijm dhe sigurisht pista më e madhe e punës në fakt është punë e burimeve njerëzore. Punë e njerëzve. Pranishëm në këtë takim kanë qenë përfaqësues të Këshillit të Bashkisë së Shkodrës, por edhe ekspertë të fushave respektive, të cilët kanë dhënë edhe opinionet dhe sugjerimet e tyre. Në takimin që kam pasur në Gratë me kryetaren e Bashkisë së Gratit